Jemi sërish së bashku dhe si që paralajmërova dhe pak më parë, tashmë do ndërrojmë temë pasi do fokusohemi tek arti dhe kultura kryesisht. Shoqata Konsonanca, e cila ka realizuar një koncert të titulluar Artistët për Artistët, ka bërë bashkë shumë artistë nga qytetet të ndryshme, por edhe vetë studentët të cilët tashmë janë drejt rrugës së artit për të shkëmbyer ide apo përvoja me artistët të cilët tashmë kanë një bagazh më të madh artistik. Të ftuar me mua në studio për të diskutuar rreth kësaj teme kam pianistin apo edhe vetë kryetarin e kësaj shoqate, Shkëlzen Baftiarin. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit dhe juve që ndatë kohë. E përmenda që fundjavën që lam pas është të mbajtur ky koncert dhe ka bërë bashkë disa artistë nga qytetet të ndryshme, por edhe student kanë qenë pjesëmarrës të këtij koncerti. Mund na tregoni pak si lindi ideja për të pasur një koncert të llojit të tillë? Po, domethënë bashkë me bashkëpunëtorën time, që edhe është në shoqatën Konsonanca, Besiana Mehmeti, profesoreshën, edhe kolegen time në fakultet, në lindi ideja, dhe më thënë ideja lindi më shumë për të marë pjesë është artistët e rinj, studentët tanë në fakultetin e muzikës, sepse mundësit janë shumë të vogla në vendet tonë, duke marë parasysh se në Tetov dhe shumë pak aktivitetet këti llojit ndodhin. Në thëmë, fakulteti i muzikës organizon nga dy koncerte semestrale, semestrin e parë dhe semestrin e dytë, edhe studentët kanë shumë pak mundësit që të dalin në skenë para publikut, edhe më pak kanë mundësi që të dalin edhe të performojnë bashkë me artist ose instrumentist të karierës, dhe më thënë që kanë një karierë pak më të madhe këtu në Macedoni, po edhe jashtë Macedonisë. Edhe dhe më thënë ideja kryesore ishte që artistët për artistët, dhe më thënë artistët më të mëdhenjë për artistët më të rinjë, më artistët që janë në zhvillim e sipër. Dua të di sa i ndihmon në këtë rast artistët e rinj apo studentët të cilët tashmë kanë zgjedhur këtë rrugë që të performojnë përpara artistëve të mëdhenj, por ndoshta edhe të kenë mundësinë që artistët që tashmë janë emra eminent të shkëmbejnë prej përvojës së tyre për t'u dhënë mësime studentëve apo artistëve të rinj. Këto artistët, ne artistët një që i kishim, studentët tanë, ato kanë mundësin që të shkëmbejnë mendime, ide dhe mësime të marim nga ne, nga profesorët e ndryshëm, gjdo ditë në fakultetin tonë. Kjo ishte edhe një, kurse kjo të një me koncertin ishte edhe më interesant se kishte artistët dhe që nuk janë pjesë e fakultetit tonë, ja si që janë në Duoskupi, Ermal Mehmeti dhe Jeta Starova, flautistja. Po. Kishin një performans të shkëlqyer, dhe me thonë, artistët e rinj, përveç se performuan vetë, ato kam performuat të gjithë, unë i kam shoqyra në pianë. Të gjithë edhe këtë mundësie kam pasur. Po. Dhe me thonë, ato kam patë mundësin edhe prej afer të ndjekin edhe artistët të tjerë, si për shembull dirigentin, profesorin Arifik Medxhemailin, i cili ishte dirigent me korin a capella. Mund të përmendim disa nga artistët të cilët ishim prezent në këtë koncert? Po, dhe me thonë, i përmenda Duoskupin, është profesori Arifik Medxhemaili me korin a capella, pas të janë artistët e rinj, Fjolla Isaini është soprano, është e punësuar në operën e Macedonisë si koriste, është, më thonë, një ndër shqiptarët e vetëm që në përfaqëson neve në operën e Macedonisë. Mandej është Bleron Kurtishi, është tenor i diplomuar në fakultetin e muzikës në Tetov. Mandej ishte Katica Misheska, është soprano e diplomuar në fakultetin e muzikës pranë Shën Kirili dhe Metodit Universitetit në Shkup. Pas të ishte Florentina Abazi, është studente, është ende studente, e profesoreshës Besiana Mehmeti në Soljokëndim, në fakultetin tonë, në Universitetin e Tetovës. Jasemin Mustafa ishte poete, edhe moderatore Sibora Hoxha. Ka qenë një program shumë i bollshëm dhe i begat, besoj. Program i bollshëm, i begat, të interesant, me thënë ljaramani, me vepra botërore edhe të kompozitorve shqiptarë.
Pa të di si jemi ne me artin në këtë stat, apo këtë periud, sa të rinjt janë të interesuar për të vazhduar me artin muzikor? Interesimi nuk është edhe aq i madh, po nuk është edhe i vogël. Tani nuk e di sa jeni të informuar, ne kemi një institucion të rinë në Tetov, të muzikës klasike. Nuk është vetëm i muzikës klasike, është edhe i muzikës popularizuar, është ansambli muzikor, që unë nisë me iden të jetë teatr muzikor, ku do të performohen opera, opereta, musicla, koncerte simfonike, koncerte kamertale, më thoni, e përfshin të gjithë formën e artit muzikor. Do me thëmë pikërisht edhe këtu doja të dalisha me që përmendet edhe ju, sa kanë qenë të interesuar për të qenë pjesë e këti ansambli, nëse mund të quaj këshu të rindë? Po, interesimi është i madhë. Interesimi është i madhë. Unë aty jam drejtor artistik në ansambl dhe tani para dy muaj e kishim edhe konkursin e parë për korin edhe pianist dhe dirigent edhe, më thëmë, aplikimet janë të mdhaja. Ju si pianist keni marrë pjesë në shumë koncerte, jo brenda Maqedonisë, por edhe jashtë. Keni qenë fituesi shumë garave kombëtare dhe ndërkombëtare, duke përmendur garat në Bullgari, Itali, Francë dhe shumë garat të tjera. Në këtë stat që jeni edhe profesor, si po ecën karriera juaj, sa mund t'i menaxhoni edhe koncertet edhe aktivitetet e juaja, por edhe duke ju qëndruar pranë të rinjve artistë? Është pak më vështirë, është pak më vështirë edhe pse, në më thënë, sepse nuk jam vetëm profesor, jam profesor në shkollë të muzikës, në fakultetin e Tetovës, mandej jam part-time edhe në fakultetin e Shkupit, në Kiril dhe Metodi, po edhe të Filharmonia Maqedonisë. Koha është shumë e ngushtë, më thënë, po duhet gjetë koha pa tjetër se, më thënë, ne, unë veçanërisht jetoj me artin, më thënë, me skenën. Edhe në ndërkohë kam edhe koncertet ndryshme, jo vetëm solistike ose vetëm, për kam me kolegë të ndryshme edhe me instrumentist të ndryshme nga, më thënë, nga Maqedonia, po nga Kosova, nga Shqipria. Kemi koncertet të ndryshme. Doja të ndalisha nga ky prizëm tashmë me një bagazh kaq të madh artistik, cila ku qëndron suksesi apo çelësi i gjithë këtij suksesi dhe cila është ajo këshilla apo mesazhi që ju gjatë gjithkohës inkurajoni të rinjt? Më thënë, gjëja kryesore është puna. Jo, puna, më thënë, puna vjen kur e ke dëshirën e madhe. Më thënë, dëshira është gjëja kryesore. Dëshira, vullneti. Edhe normal puna, më thënë sa më shumë të punojnë edhe mos ju hupë vullneti edhe dëshira e madhe për, më thënë, për çfarë do lloj profesioni që kanë. Mirë po, nga prizmi tash me që kanë kaluar shumë vite dhe keni më një përvojë të bollshme, si ka qenë fillimi juaj në krahasim me fillime që i kanë të rinjt? Sa ju keni pasur mundësinë që, siç po ja jepni ju mundësinë të rinjve tashmë, duke marrë shkase edhe koncertin e fundit që të kenë më shumë hapësira, të kenë kontakte me artistë më të mëdhenj? Fillimet tona kanë qenë më të vështira. Më thonë, unë kur kam fillu me pianët, merem normal në moshë shumë tref, po fillova të kemë sukses, më thonë, në gara republikane, në gara në Bulgari, mora vend dytë, isha 10-11 veçarë, edhe dhe me thonë atëherë nuk kishte YouTube, nuk kishim video incizime ose audio incizime të pianistëve të ndryshëm që t'i dëgjojmë po t'i shojmë se si duhet, si duhet performohet. Po ka ndodhë dhe me thonë për një orë piano me profesor të mirë kam shkuar deri në Sofia në Bulgari. Kemi shkuar deri në Sofia në Bulgari të mbajmë një orë, më tregon profesorin piano se si mi tregon disa gjëra edhe të kthehemi. Prapë, më thëmë, vetëm për një orë private kemi shku dërin Bulgari. Më ndej, sot është pak më letë. Më thëmë, është pak më letë se sot i kanë, edhe bile Universitetit e Tovës nuk ka qenë atër, më thëmë, Fakulteti Muzikës nuk ka qenë. Kemi kërkuar gjithandej profesora për të marrë dituri. E këshu, ja u keni mundësuar të rinjve ndoshtë atë që se keni pasur juve, që ata mu si kërkojnë profesorët, për ju për ju afroni atyre. Cilet janë aktivitetet, përpara se ta përmbyllim bisede me qënëse jemi edhe në kufizim të minutazhës, qëfar aktivitetet e mirë pritën të mbajnë qoftë nga shoqata, por edhe nga universitetet të cilet ju tashmë ligjëroni?
Do ketë ndonjë aktivitet kulturor? Universiteti ka zakonisht koncertin e fundit semestral, mandej merr pjesë këtë vit në Tiranë në manifestimin Ura me tri harqe, ku marrin pjesë të tri fakultetet i Prishtinës, i Tiranës dhe i Tetovës. Kurse Shoqata Konsonanca në muajin qershor i ka, domethënë, festivalin me karakter garues, artisti i ri, ku marrin pjesë pianist edhe solokëngëtar të rinj, është edicioni 7 këtë vit, ku domethënë interesimi është shumë i madh, tepër i madh nga Maqedonia, Kosova dhe Shqipëria. Mandej në Vjesht me Shoqatën Konsonanca njësoj e kemi edicionin e 3 të festivalit Frym Vjeshte. Edhe shumë koncerte të tjera personalet mia me kolegët mi. Mund të na zbuloni ndonjë nëse dihet ndonjë datë saktë? Data sakta nuk ka. Datë saktë, më thon me një kolege jemi në festivalin e shumë të madh Vera e Ohrit në Ohr. Kemi koncert me dy piano, është kolegja Anastasia Gërgovska. Jemi tëftuar. Mëndej kam edhe recitalin tim në Filharmoninë e Maqedonisë, por datën nuk e kam të sakt, më thënë është shtator të torë. Por që ju pret një vit i ngjeshur, kjo nuk ka diskutim fare. Unë ju falenderoj shumë që ndatë kohë për që jemi pjesë e programit dhe që na zbulua gjithto. Uroj që ne së bashku me stafin e mëngjesit apo me televizionin të ndjekim gjithto aktivitetet. Ju dëshiroj shumë sukses me aktivitetet në vijim. Epse jo, të rishihemi sërish. Ju falenderoj shumë. Shumë kënaqësi. Të nderuar shikues, ne këtu do të përmbyllim këtë bisedë të këndshme me gjitha këto informacione dhe gjithto aktivitetet të cilët do të mbahen nga profesori apo pianisti Shkelzen Baftiari. Besoj që kemi shumë ngjarje kulturore të bukura të cilat do na presin dhe uroj që së bashku t'i ndjekim ato dhe t'i transmetojmë nëpërmjet ekraneve deri tek shtëpitë juaja.